Këshilë e Europës thekson se Shqipria ka bërë progres të kufizuar në luftimin e korupcionit dhe në zbatimin e ligjit. Sekretari organizativi Grekos, grupit të shteteve kundor korupcionit në KJE, Wolfgang Rau, në një intervjis për Radio Ndoj Qevele, deklaron se pavarësish reformave venditon toni mbetet shumë pun për të bërë. Në raportin e fundit të Grekos për Shqiprin për të cilin po flasim në zbatimin e ligjit në praktikë, sidomos nësa parashikon kodi penal lidhur për shëmu me rushfetin aktiv në sektorin publik dhe privat, trafiku në influencës. Deri tani progresi e shumë i limituar dhe zbatimi i ligjit e shpenguar nga një munges informacioni dhe mirë kuptimit e përgjithshëm për Përgjith parashikon kodi penal për korupcionin, si dhe nga shtremërimi i zbatimit të ligjit. Vendi ka nevoj për vazhdim dhe zhvillim të mëtejshëm të masave praktike, si trajnimin e oficerve të policisë, gjukatësve dhe prokurorve. Si pas zotit e rau, për luftimin e këti fenomeni duhet një vullnet më i fort politik. Përvoja të regon se duhet përmbushur disa kushte për të luftuar me efikasitet korupcionin, duke filluar nga një vullnet i fort politik në nivelin më të lartë politik, që përkthet në masa praktike për të siguruar që policia, akuza dhe gjykatat, ka në dispozicion mjetet e dura për të kryer punën e tyre, përfshirë dhe i numër të mjaftushëm stafit të specializuar. Zyrtari i këshillit e Europës u shprej se Greko do të hartoj një tjetër raport vlerësimi për Shqiprin në filim të vitit e ardshëm, ku do të shien hapat që ka bërë vendi unë për plotësimin e rekomandimeve të këjes.